me fëmi. Orti, në lagojen, rebet! Një fshatë të tërë shpërngullën, se u dhanë buke strekaçakëve. Melon vorret e të parvet. Se shpeti pushive të mbarojnë, dhe ti do t'ulesh përsëri në bangot e shkollës. Mos haro këto që pam këtë verë, dhe mos dëgjo vetëm ato që do thonë brenda kolegjit jezuit. Unë nuk do t'jem më atje. Do t'hy në gjimnazin laik, degët klasike. Kudo që t'jesh. Tjetër, Asimaga. O, mirë se vjen zëti Sen. Që mirë të unë i këtej? Po mora vesh se ke nevoj për shëgër. Gjej një pun këti i zavalli. Po, si shumë i vogël po më duket. I vogël, por i shkath. A mund punësh ka duhun? Jam gati të bajgjith shka që doni ju, zotni. Ha? Mirë. Kam mishterit vjetër, nuk po t'aprishit, zëti Sen. Se vabë, tu një tjetër. Tu në gjatë. Si e ke emnin mërtjarë? Rocë. Dy lekë. Si urdhëron?
Gjithë shka do vendosish si mas malit. Në sabat do hapish dyqanin. Do bjesh dhe do qosh malnet. Dhe do kërysh do pun tjera. Ore vesht. Ki menin e puno mirë, he? Magazin të e me kërkoj regull e pastër ti. Hajt. Në darkë, Shagirti i vogël u kthye në shtëpi. Ju ofrua një shtrati të vogël dhe mbështeti buzët të njomba me fytyrën e thate të vyshkur të nënës, gati i malngjyrë. Ja nën, fruti i mundit të parë që derdha për ty. Dora e rreshkur e nënës u ngrita për kdhelat kokë të dashur, por ndjen një zë që u suvëll të shoh. Ishte Rasimaga, që i ngujuar tek pragu i derës, i tronditur prej kësaj pamje malngjyese, po i thoshte rrokut. Të lumë të djalë, edhe qante. A thua zemra e ti, ajo zemër që kurrë s'ishte malngjyer, ashtë prek? A thua kujtimi një ngjarje të hershme, ishte për të ri? Bukur. Kënë qërë motra? E, kujtim, kujtim. Këtu më të shpove. Po dhe Rasimaga pas ka qenë shpirt njëriut. Jo, me nënë. Jo. Pse? Si vajti pas? A nigru, historit duhen zbukuru pak. Se janë fort zymta ato që na shohin sytë për ditë. Dashti, në gjumë, hëtë. Natë në mirë, natë. Natë në mirë. Natë në mirë, kujtë. Po ti në shpërët ti. Natë në mirë, natë. Natë në mirë. Ashtu birë, ashtu. Pak dëmshuri për jetim të gjorë. E pra më zënës, kujtimi në ka dhe një histori sprekse. E kam fjalin për Shegertin e vogël. Aje ka përshkruar te me dhemje, por me shumë dashuri. Shegerti i vogël nuk likështohet, nuk lyp. Aje përbalon vështirësin e jetës me krahët e ti të njëmë. Urime, Shërmirin, urime. Drek në mirë. Prat, prit të shkojnë bashkë, prat. Gjit, mos arrona orën 5 e fukësha sport. Kutim, do vish? Dima, makina e burgut. Katër nditur fati jetimit. Jo vetëm i ati. Jo vetëm i ati. Të katër nditur gjenë jam miruar. Ti kërkon një rrugë, po thua për dëllima së të rive. Si me ndonë ju, profesor? Nuk di. Migjeni ka thënë, ka fshat që s'ka përdihet ashtërbëlla mirimi, ka fshat që të mbet në fyt dhe të zëtrishtimi. Rëngjeth se po jo? Të rëngjeth? Për rrugtali?
fali. Hajde noš, hajde. Ti ke shpirtin njeshëm dhe vështrim të thellë, kujtim. Do ta gjesh vetë rrugën. Basma gjaponeze, hajde unoni zotni, basma gjaponeze. Vetëm ti nuk u the gjë për atë. Basma gjaponeze. Vesh në copë ze bukur. Basma gjaponeze. Vesh se. Unoni, hajde unoni. Ti e di që un punoj tek Asimaga. E pra nuk besoj se ai mund të preket. Po, në punë mori. E mori se dikush do të punojë për të ndyqan. Dhe shfrytëzon. Janë shtama kavajet. Sjot një kemi të mdhaja të vogla. Me misi një për. Eh, mërë vla. Askujt nuk i vete mëndjet në i lujë bukën me pak gjallë për shqeqer. Askujt. E pra cilë është rrugdalje? Rruga? E kush ma të rgoj muaj që ta di? Unë përkëthejnë Hansa edhe kështu jam ba. Derek në mirë. Më fort se sot në idealin e jetës sate. Por nuk ish rëput ende nga vogëlsit përgjese. Co pëto pritat e rejshme që kefshehu në një skaj të vehte sate. Digji ikonat që garujtu në ersiren e ndjesisë të degenerume. Mjavdë? Na. Na. Kape. Eja, Danis, eja. Po të pres, shpejto. Erda. Kuku. Kape. Danish. Gonje çeli kret lulëzon. Matra e dikut. Nis në kopshtin tim të frynjë erë. Duke sigur i fletaj, yve, freskis. Në është të u këndon të ekzime për mtu se tjetës. Po ti qenë këdhe poet? Kopshtin tim të verë të barë të kusi i flake do qeli gonqe të reja papushim të verë të barë të kusi i flake do qeli në gonqe treja pa... Hallë vëshi qera domlë, hallë vëshi... Udoni zëtni, hallë vëshi qera domlë... Eja, Danis, po tjeras. Mirë më gjesi. Mirë më gjesi, djema. Dy ashure.
Na bjerë dy ashore, o djallë. Shpënoj dhe këte o braho. Bëftë mirë, Reza. Bab, po në shkatron fare me këte zëmërgjërsin tate. Nuk është e keqe për një kafe o birë. Në harruan më shtërit. Varfel nuk kënë që të vinë. Pasurit nuk në begenisin. Gjithë farsoj hora që kanë mëndin të gjë e tjetërit. Nuk është mirë të afyrë është tjetërim se është i varfër. Më falë. Harrova që flasë me shënë mirimin. Iga unë. Tani është mosha që njeriu përpiqet të angazhohet diku. Dhe mua më pëlqen shumë pozicionin që zënë nxënës. Me një intuitë të çuditshme ai shtron dhe zgjidh problemin themelor të shoqërisë sot me shqiptare. Mirëkuptimi i klaseve, pajtimi, kjo është e vetme zgjidhje. Duket ashtu. Nuk do ta quaj një zgjidhje të arsyeshme, aq më tepër të përkryer. Kjo është një dëshirë sinqert, një iluzion naiv. Ah, më vjen keq koleg. Jo se kuptonin kohën, idetë e reja. Vërtet ka shumë rrymë dhe mendime filozofike përreth, por jeta është e thjeshtë dhe as pak e koklavitur. Vështroni për të idetit, vështroni Evropën. Evropën e për të rirë, them. Ju atë të plakur nga krizat. Mirëmëngjes. Ah, kujtim. Mirëmëngjes. Yes. E lexova mendje hartimin tënd. Ajo është një copë e bukur letrare, për gëzime. Ti sheh atë çka të tjerët se vënë re. Shpirtin. Shpirtin e madh shohur pas ashpërsisë së jakës së lorosur të Luçakës. Më erdhi keq për Shegertin. Mëshira lë mosha, kjo është një zgjidhje që është një ide tepër e vjetruar dhe e zvetnuar, zoti profesor. Mjerimi nuk kërkon lëmosh. Ai don vetëm të drejtë. Ti duhet të zgjidhësh mirë libra djelosh. Do të zgjidh vetë. Po vënoheni për në shkollë tim. Shkoni. Shkoni. Kam frikë se do të pengohen në mësime me këto leximi. Koleg, koleg. Paske punuar bukur. Shtëpëja, nuk më hyn në kokë latinishtja. E po duhet marrësh mësim nga diku atëre. Mirëmëngjes. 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 Lexoj. Ke një pafletë të bukur të Krikris. Kujtim. Ranzanës. Ranz. Qofse do ta mbash festin e zi, mbaje në kokë dhe jo në çantë. A se kupton se festi i zi është një shpirt oriental. Shpejtoni kujtim. Shpejtoni. Ti së bashku me ne edhe fjalë. Askush të detyroj. Baba ngul kam e unë s'kam sisi. Po mirë ti mos u lyshto, fol me babën me durim. Po ti flasë si duhet për qëllimin tonë dhe ai do të kuptoj. Shkolla! Gati! Tu! Mirë, vasa, mirë. Le të vije. Prite kur të më thres mua plakushi. Sadik Lusha. Pronto, profesore. Hyr. Von është, von. Fani, nuk munda me herët. Se lanë pjatat, profesor. Hmm? Lanë pjatat e ka një ri i Rasimagës. Ani që ka punës i shturpë. Ullën është. Atëhere, në i thuj vardjet në latinisht. Conti, quer omnes, in teti quora. Kjetësi, kjetësi dima. Si le të zëve qeja jonë në latinisht. Kë, profesor. Pra? In te ti quora. Mirë vajzo. Conti, quer omnes, in te ti quora, te ne ba. In te toro, pater, aeneas. Jo, aeneas. Enea. Si urdhon, enea. In te toro, pater, enea, si corsus. Si corsus. Abalo. Që dhe Shqip do të thot. A bëm të shumë. Të gjithë teshtën dhe të bëmanë të shëndroni. A tere për e shtrafi të latë, për shtrukë. Nuk e keni mandin mësime. Babë. Do bisedojmë bashkë, më fërë. Të danë, babë të mërë. Keqë, indikë. Keqë. Shumë keqë. Këtë në mirë, dinë. Këtë në mirë, dinë. Gjetë. Padre Lazari na pret në kishën e arkipeshkvisë. Sot e kemi lënë të shkojmë shëtitje. Ne do shkojmë në mësimin e shenjtë. Eja pra. Lek mos na vono. Unë do shkoj me shok. Ti vëra dhe pesën e zime mirë.
Unë për vete të shkojnë kinema. Ka ta një pi njëri i mrej pëllushëm. Da shuri. Ah, më brame. Artista shik. A bra, kush bëvje? Erda ti, erda. Nga do të shkojmë kujtim? Tënë të shkojmë në burë. Ndodhin një shkurtim, zoti profesor. Noshim ktheu librin. Nuk bëm mirë. Kemi pak libra dhe i këmbejmë njërë tjetër. Bukur. Fort bukur. Ka me dhunë ca libra në bibliotekën time. Eja një kur të doni. Zoti Luk besoj u a falë këte fajtë vogël. Po, po, i kam falur. Falë vë njërët. Shko. Dinë njërë. Dinë njërë. Dhe që kam halë mos pengohem në mësimet. Mësimet si janë gjithë shka, zoti Luk. Ne vërtet u flasim pak për Volterin, mendimin iluminist për rilindjen, realizmin. Po fare pak. Fare zbet. Ndryshe është kur i lexojnë vetë. Shtu, shtu, shtu. E votëre, zoti Luk, për sëri unë danë. Can kish, can kinema, can shetitje. Gjithmonë e jetës. Kjoft levdu, Jezu Krisht. Gjithmonë e jetës. Kujtim. Një minut. Kujtim. Më kam betur në mëndje co bëzajot e bukur që gjerti vogël. Zotëria është nga yulli dritës. Më dha fjallën të tabotoj. Për gëzime. Më falni po... Unë nuk kam ndërmend të abotoj, zoti profesor. Pse? Revista Hylli i Dritës është një revistë e ndëruar? Unë nuk gjykoj revistën, zotëri. Gjykoj vetë vehten. Ishte një iluzion, asgjë më tepër. Ani, herët avon do të bindësh. Do të fjellosimin për sëri. Sa mirë që ja punove. Askush nuk më poshtron më shumë se sa ky njeri me lëvdatat e tij. Maskaret, gënjen, gënjen. Asnjë nga ta emër nuk ka luftuar herë. Kur sa e që ka luftuar, i lijetores. Sa shumë gjëra që harrohen këtë botë. Po gjaku nuk duhet harruar. Lere kujtim mos e lexo. E vërteta që non kret ndryshe. Po unë do të mbledh fakte. E do të shkruaj një gazetë tjetër. Kombi nuk i harron kur luftarët e vetë. Edhe pse dikujt mund t'i interesoj kjo gjë. Në qesë aty se. Apo vjen katun. Shko ti, shko. Pra miru pafshim. Hajde.
A pranon miq, o sokoltrimi. Hajde urmë. A je burri malcis? Po qa, a je si je. Janë 30 kokra dhëra si maga, ja u kam vjek mive nga goja. Unë po fikem për vedi. Va krizet të bëra zërë. Lekun të kërkosh me pushk, nuk e ku me zjetë. Po të pëlqej e sapi, mirë. Po nuk të pëlqej, shko që në qytet me ishitë. Mi ban hargjet? Pardon. Një palo pinga, një kandil, gjyski le kry. Mirë. Qeveri të t'lidhin pension. Askush nuk ka dërgjak për këto troje ma shumë se ti. Ahmet Zogut nuk i lutem. Po ty s'ta jep pensionin në i Zog, more. Ty t'a jep e drita jote, gjaku jytë. Si quhet the? Sokol Marku. Emri dëgjuar. Duhet ta kemi edhe në fotografi. Për luftëtarët e atyre viteve kemi shënimet plota. Ja ku është. Janë fotografi me barot. Kështu i patë thënë një lujtë gora ku që ti meti për këto. Me ka nuk është luftuar. Me Turkun. Me shovinistët sërb. Malezes. Ata i kanë haruar. Jo, djel. Jo. Populli nuk haron kur. Qërqistopullin dhe Muqoqullin i vran pabesisht, por erdhë nga Gjirokastra dhe i morën. E gjithë Shkodra i përcoli. E shikon këtë që fletë këtu, është një profesor i ri nga Gjirokastra. A i tha ato që do në dëshëron të gjithve zemrat i thonim. Bajmën të mirë. A ju betua si djeleria shqiptare do të ecë në rrugën e erojve të kombit. Më thanë se e quaj në Enver Hoxha. Po, përsëri Shqipëria po kërkon herojnë të vetë. Largoni!
si nuk kam një grusht të fort. Ti bim unë zamër malit që s'pëzan. Di dhe a i që do me thani dobet. Në agonit për dijet si vigani vramun. A shosi për dridhet nga grusht i palishëm. E unë të knaqem. Të knaqem tu qesh. Mi keni? A e dini se që ka ndodhën kuqon? Punëtorët kanë kërkuar të doshin, edhe janë përleshur me gjandarët. Edhe në kosht është krijuar një shoqëri, puna. Thonë se ati ullheqin komunistët. Gazetat si kanë lejuar të shpërndahen në Shkodër, se diçka shtrën edhe aty. Të haj, dreqi, të haj. Nuk jetot më kështu jo. Edhe neve aty në konvik në kanë byllur si kur t'jemi në burg. Kujdes harku. Kujtim. Të rishtu shumë këndon sot. Hajde vaso, hajde. A e merrni dot me mund çfarë kam sjell? Ha? Ju kam sjell romanin Nëna. Maksim Gorki shqip. Si ka mundsi? Po zhbotuar. Ku ta di un? Ky libër është herezi. Çfarë flet? Maksim Gorki është shkrimtari heretik më i madh i kohëve të sotme. Për ty çdo gjë e bukur është herezi. Unë për veten nuk kam lexuar libër më të bukur në jetën time. Pritni tani kur të na bëheni gjithë komunist. Komunist nuk të bën një libër. Ndryshe do të ishe bërë edhe ti. Edhe ti e lexove. Unë e lash për gjysmë. Por e di për çfarë flet. Shqipërisë nuk i duhet Pavel Vllasovi, por katolicizmi. Ti gati sa nuk thua që Shqipërinë mund ta shpëtojë vetëm Italia. Kushdo, përveç bolshevizmës. Që është katrimi i fes, i shtetit edhe i kombit. Po ta kishe lexuar këtë libër deri në fund, nuk do të flisje kaq serbes. Të paktën do ta kuptoje se shpëtimi do të na vijë nga vetvetja. E kush e tha që Shqipëria është në gjendje të mjeruar e që duhet shpëtuar, ha? Kush e tha këtë gjë? Jeta nuk është si në filmat që shikon ti, Dik. Hidh njërë sytë rreth rrotull dhe do të shikosh diçka që reklamat, librat, filmat përpiqen ta fshehin. Edhe ky libër është vetëm një rrezë drite për të kuptuar diçka më shumë. Sepse në të gjithë botën njerëzit vuajnë dhe shfrytëzohen njësoj egërsisht.
Njësoj. Urdhroni, padre. Zotrinjë, në gjimnas cirkullon literatur bolshevike. Është bëtuar në Tiran. Është bëtuar në Tiran? E pastaj, do thotë jo se është bëtuar në Tiran. Urdhroni, jo lutem. Mos harroni se përveç tjerave të njërënt, e shkatron edhe ignoranca. Dhe qenësorët e Tiranës janë ignorant. Ignorant, e dini ju kush është autori këtij libri. Një bolshevik i tërbuar. Neve një njeri na erdhi nga vendi i bolshevikëve dhe atë internuam. Kurse këta tani fusin në shkollat tona mendimet e vet kryetarit të lidhjes së shkrimtarëve të bolshevik. Ky libër zotrinj është agitator i komunizmit. Ai titulli nëna është vetëm maska sentimentale që i ka gënyer qenësorët ignorant të Tiranës. Ç'më ndoni të bëjmë? Të ndalohet kategorikisht cirkullimi i librit. Kujdesh këtë lap. Një aerodanit nga Gjakova. Po këtu kush blet? Qok dota nga Birdita. E kujtë është kjo valigje? E nami Kramanit nga Dibra. Këto ishin. Konvikti male tona dhe që ka këthyrë në një qerdhe komunistësh. Sa herë ju kemi porositur që ju këtu nuk jeni thjesht kujdestarë. Por syri dhe vesh ynë. Keni për detyrë të mbani të pastër të konvikt. Nga bolshevizmën rreth parë. Duhet u ashtrëngoni më tepër rripat konviktorëve rebel. Asnjë lëshim. Rregullat forta. Vetëm këto e shpëtojnë rendin. Nuk ka mundësi që gjithë shkollën tonë të kenë qenë vetëm tre fashikuj. Përfitoj në rastit theksoj dhe njerë. Se shkolla jonë është një shkollë laike. Që nuk përzihet as me besimin, as me politikën. E theksoj dhe njerë, as me politikën. Po presim dorëzoni kopjet e tjera. Juve, kujtim, e dorëzuat librin që keni pasur? Nuk kam se çfarë t'ju dorëzoj, zotë drejtor. Librat kushtojnë aq shumë sa që nuk mund t'i blejmë dot të gjithë. Blejmë pak kopje dhe i qarkullojmë me njëri tjetrin. Ç'ja punuam? Oh, ç'të ndodhi? Oh. Patu. Zem. Oh. Ja. Interesant. Në kohën tonë ekzistojnë neo-shqiptarizma, ideologjia të rime, Nietzschea, Freudi e të tjerë. Po si shpjegohet që njerëzit ndalin pikërisht tek bolshevizmi? Edhe kjo e ka një shpjegim. Me siguri e ka. Nofta vetë koha e kërkon. Mirë më njësë nëshme. Kujtim, sot pas dite do të njëmë me njëri. Mos më pyet më tepër. Në orën 5 për stek hanë. Mirëmet që burra. Prejft e mira. E mara e mira. A gjetët kalamuj? Shkuam gjithanejnë prefektur, po nuk në dhanë. Në treg nuk blihet dot. Keqe kena.
Në shpi nuk kam një kokër kalamoq për besë. Pse më thirre, braho? Po thash ta bisedojmë edhe një herë, o Asimoga. Pa çfarë bisedojmë? 250 napoleona dhe asë një metalik ma tepër. Po më ka kushtuar dy heraq? Vërdore në cenër, Asimoga. Kam vajzë për të martuar. Djalin shkollë. Shkolloje, braho, shkolloje, se ke për t'ja pa hajrin. Sa dollen shkollarët, varda dhe krizat. 250 napoleona. Po ta marrë dhe dikun pun. Pak, Asimoga, shumë pak. Ha vedin atëherë. Po na fik, bab. Po të presim edhe pak dik. Të fejojmë në diren. Po ku ka fatë më të mirë për të se Rasimaga? Ma shtepër e rej për të mërë birë. Po, unë të mbete me gisht në goj për atërin në diren? Mos fola shtu birë. Ma i ke motër. A mërti, ku i ke sytë? Hajde. Ju baftë mirë, amiqë. Hajde, bojru. Hajde, urna. Ky është kujtimi. Fatos Thana. Jemi një grup shokësh. Lexoj kush më shumë. Secili zgjedh heroin e vet. Në fëmini i matë më maniste me ata turkun. Një kohë më të roqe fort romantikët. Bajroni, Milosau e Deradës. Më pasu njoha me Maratin, Robespierrin. Presia e Sami Frashit dhe Rilindas Vetan më nga zëllenin zemrën, po ende diçka nuk e gjeje. Dhe gjete heroin tënd? Po. Pavër Dasovi. I detet i komuniste. Mbreti shoqatet e rinis shkollore i ka lejuar për e sap të vetë. Por i ka asur shara në Gozhd. Në tregtaren e Vlorës. Në Tiranë, liceun e Korçës, rinia i ka shndruar në vatra debatesh politike për të shprehur mendimet e veta. Prandaj, gjallërojeni shoqatën. Drejtoria ka vënë kufizime. Në kryesi zgjidhen vetëm maturantë. Ca i vënë pasqyrës. Ca janë të mirë, po të plogët. Gjaku i shoqatës jeni ju të gjithë. Më kanë thënë se di dhe frëngjisht. Sa për të lexuar. E njeh këtë libër? Ka kohë që e kërkoj. Po patë e kohë. Po nuk pengoj nga mësimet. Për kthej pjesën e nënvizuara. Një fantazm sillet nëpër Evropë. Fantazma e komunizmit. Të gjitha forcat e Evropës plak. Papat e cari. Metterniku dhe Guizot. Radikalet francez dhe policët gjerman janë bashkuar për t'i bërë luftën e shenjtë kësaj fantazme. Ka ardhur koha që komunistët të shtrojnë haptazi për para gjithë botës pikpamjet e veta, qëllimet e veta, aspiratët e veta. Thank you.
shkova për të fjet, kujtim. Të zgjova, bab. Fal. Ja dhe pak. A, jo, mjaft. Shive, po agon. Hajde. Po, po të dua shti e lë, bab, po. Kam dhe në fjallën. Të koritim. Po rrite, birë. Tani as babaj nuk ka fuqim mbi ty. Sa do që të rritem, unë prapit birë jem. Mirë, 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 mirë. Komunistët e quaj një gjithë të shëmtuar të fshehin pikpamjet dhe qëllimet e veta. Ata deklarojnë haptazi, se qëllimet e tyre mund të arrihen vetëm duke përmbysur me forcë gjithë rendin shoqëror ekzistues. Le të dridhen klasat sënduese për para revolucionit komunist. Proletarët s'kan që të humbasin e të veç prangave të tyre. Ata kanë përfituar të gjithë botën. Dimri do të thosë është në prak. A ka vënde për mua? He? A po nduan mes? Ti u falë diqka? He? Hëshek. Mere. Mereni, zotë një o jep me gjithë zemër. Nuk jam zotë një unë. A një kujtim, ma është mësu goja kështu. Një ka ushë gështeja, Gjakoli. Mere. Op. Ti shafa këdëmët? O, sa të bukur dhe të më prem që i paske. Po ti drin. A thu e shumë do të mollën? E shik? O, sa mirë. Mirëmëngjes, Sërmi.
Po ne sili në majtë hundës. Duhet i rafim në i ditë që ta majtë mëndë për gjithë jetën. Pas ka harru në anëm ju dhe në pare sot, eh? Apo janë shpu gjepat e ju kanë rënë paret. Hajde, hajde. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, kujtim. Profesor. Po? Kemi ngritur grupin e teatrit. Duam të vëmë në skenë një dramë që të flasë njerëzve për hallet e veta, po tjetë e shkurtër me pak personazhe. A mund të ndihmoni? E di, kujtim. E di se lumë po shkruaj një dramë. Vërtet? Nuk di që të të dalë. Dua të bëj një dramë nga historia popullit tonë. Po, një temë të tillë do të dëshironim. Të shohim një herë. Si do qoftë ti e i pari dhe i fundi që e mërve shtetë fshehtën time. Unë mendoj se shoqata jonë nuk po e kryen siç duhet detyrën e vet. Ajo ja ka kputur gjumin. Nuk është e vërtet. Po dita e flamurit po afron. Dhe ne kemi menduar diçka. Do t'japim një koncert për nxënësit e shkollës. Po pse vetëm për nxënësit e shkollës? Sepse orkestra jonë i përket shkollës. Ne kemi dëgjuar 100 herë koncertin kur bëjmë provë. Unë them të japim një koncert për popullin. Kështu do t'u tregojmë se edhe ne gëzojmë për ditën e flamurit. Gjithashtu të bëjmë edhe një piknik. Piknik? Piknik jo. E përse jo? Le ta bëj një piknik në kalon e Rozafës. Asgjë të keqe nuk ka këtu. Apo jo, zoti Anton? Po, po. Ajri pastër mirë u bën. Vetëm kini mendjen në këto gjëra. Kini mendjen. Shekullit të ri, që plakun e lamë në shetnin e ti, e quem grushtin për me luftue, ndër luftra të reja dhe me fitue. Na birë të shekullit të ri, vlazëm të lindun e të rritur në zi, kur ti ngëlloj qasti ynin bram, edhe fatlum ditën me than, zduen me hum në lojt për gjakt, të historisë njerëzore, duem nga dhnim dërgjegje dhe mendimin të lirë, zduem të zhytemi prap në pelgun e mjerimit, që të vajtëm prap kangën e trishtimit. Në të birë të shekullit të ri, me hovin ton e të ndezun pesh, dër luftra treja keme undesh, e përfitore keme ra fli. Të lumë të nësh. Kjo është herezi politike. Do vargje mbajnë erë bolshevizm. Mos shpif, Ludovik. Asë njëri nga ne nuk dëgjoj këtu të flitet për bolshevizm. Po alegoria është e qartë. Që janë të bitë e shekullit të ri? Dhe kundër kujt duhen grushtin me e quhe me luftue tash?
kur Shqipëria gëzon prosperitet e liri të plot. Liri? Liri edhe gaforja gëzon, për gaforja është. Ju zdini gjë tjetër, veç se të përsërit një fjalë të përqartat një shkrim të arucit. Mi gjeni është një uragan. Një gjeni i poezisë rej shqiptare. Fishta! A i është gjeniu i letërsi son, që i këndon shpirtit kombit. A i këndon asaj bote që pa përëndon. Ne jemi të rinjë dhe synojim drejt një bote të re. Vetëm arsyeja katolike e ka ndryquar botën. Bolti edhe është një sy e Europës, ku mendimi iluminist... Rilindësit dhe iluministët e mëdhenj nuk ishin prej të rinjë. Ka ak, Ludovigu. Arsyeja katolike shpikuturën e druve për mendjet më të ndritura. Ato i përkasin mesjetës. Të gjitha idetë fetare janë mesjetë. Bitë Krishtit! Te si i zitë donë të na përlyje i kishen tonë të shenjtë. Hyrë në vale, hiqe deri në fund po ta mbajti. Dhe fesin e zi mos ma zënë gojë se të thyva në oflat. Kujt i flet ashtu ti morë qirak ignorant? Ty teti që pastron kanalet e botës? Ti tregoj unë kanalet. Morë viqë i palpirë. Pushoni! Jemi në piknik dhe jo në gjami. Asë nuk u vëndin e fretërve. Fajnë i kini ju, ateistët. Ju i frini zjarë. Sabri, gjetë! A thua ka që pak vlerë ka fjalla e dhënë për bashkim? Përmëndi ku shkishën. E njëra parë ngrijet në këmë si kur karën zjarë. Shandi kush festin e zi? E pala tjetër të regonë grushtin. A thua vetëm një fjalë shëmë për tokë synyme dhe shpresa tona? Jo! Kur në kurës, jo! Lasi me adhurim për Skënderbeun, për Naimin, për Pashkovasin që këndoj se feja shqiptarit ashtë shqiptaria, e për sa e sa dhe tartë të tjerë. Por ata mbi gjithshka vunë bashkimin dhe dashurin për më mëdhe. Gëni ministrive, gëni ministrive, leka, leka, gëni ministrive, gëni ministrive, leka, gëni ministrive, gëni ministrive, leka, leka, gëni ministrive. Gazeta reviste me lame treja, gazeta reviste me lame treja, urroni zë tri, gëni ministrive, gëni ministrive, leka, gazeta reviste me lame treja, gazeta reviste me lame treja. Së janë mirë punët, jo? Një do frek kur se qeverje i lëshon dita orë. Jo qeverje lin, disat krysën e detyrun qeverin me zorje e pamend të njizë shkollë laike. Ja, lexoj. Flasin për shturje të feset moralit, po në të vërtet, ata i trëmbin për pjekje tuaj për bashkim. Në barë qyteti është trënditur. Myku i qytetit, doktor. Kjo është jetë. Feja, gjandari, nevoja për inco buhë. Brënda këture të rrisagjeve për përlitet gjithshka. Mendimi, ndjenja, hovet e ndalur. Ajo, doktor. Në këto tri saqe përpëlitet mendimi hutuar. Mendimi gjallë për kundra zi revoltohet. Bledh forë, ca shfryn, diku edhe shpërthen. Interesant. Është bukur të ndërosh e të shosh diçka të gjallë. Për me saj perde mirimi e paditurie. Djalin duhet ta bëj zaptiset. Po ne i prish fëmijë. Pra, ne kemi arë këtë të bizetojnë. Shke bërë, më birë. Eja, kujtim, eja. Në mamë të keqen, nëna. Këta zotri kanë punë me ty. Kemi arë të bizetojnë me trau në shpisë, jo me patavra. Drau pa patavra, se ma ndo të shpim. Zotrinë tonë se ti po futë shërë mi disë njerëzët mirë. Mi disë mislimanëve të mirë, shtynë djemë të kundër etërve. Ne duham bashkime dhe jo shërë, zotë i mifti. Dhe etërve, u kemi borçë nderimin për flokë të thinjur. Ne nuk u grindëm për çështje feje, pa bisedonin për Shqipërinë. Ata u hodhën të këfeja. Edhe në doni të dini mifti e fendi, Allah unë tuaj dhe perëndit e tjera i shajnë më keqë ata që e besojnë. Ky është numri i fundit i buletinit që botojnë jezuitët për seminaristët. Ndëgjoni se shkruajnë. I dashur Karajfil, kur dy sende janë në kundërshtim, s'munden me kenë të dyja të vërteta. Ndërsa besimet e ndryshme, e sot ato janë për mbi 10, na mësojnë sende krejt në kundërshtim njëra me tjetrën.
Një vetëm do t'jetë besimi. Ai që mund të paraqesë sheja të kjarta të hynisë, si vula e pëlqimit të saj. Këto sheja gjenden vetëm në fenë e Krishtit, prandaj vetëm feja katolike është e vërteta. Të gjitha të tjerat janë të gabume e zvim për i Zotit. E pra ne nuk e shtruam fare këtë muhabet. Ne po thoshim se për ne ka vetëm një Zot. Është më mëdheu. Politik? Përse ti trëmbemi politikës? Pastaj, për deri sa ekzistojnë 10 përëndit të ndryshëm, ato përjashtojnë njëra tjetërën. Pra, mund mos ekzistoj asnjë. Po nuk e shtroj këtë çështje. Këtë çështje e ngrini ju, pareshtur. Mbarë qytetin keni ndezur kundër gjimnazistëve, për të haruar atë çka është më kryesore. Më mëdheun. Ja zek, Hysen. Ja zek. Faleminderit, pap. Të lodhëm, pap. Sa ishe fëmijë, kam biseduar ka qërë për Kemal Ataturkun e famshëm. Fal, bab. Unë nderoj Ataturkun për atë që ka bërë për kombin e vetë. Po ne duam diçka më shumë. Diçka krejtëre. E di. Marat, Robespierre, Saint-Just. Edhe më shumë. Marxi, Lenini, Stalini. Këta emra zgjojnë tërbimin e gjandarit, kujtim. E di, bab. Mua, oficer me akademi, më vunë në hije. Ty mund të të hedhin prangat? Mundet, bab. Hysen. Djalin. Djemt e din vetë rrugën e tyre, Sabri. Falenderit, në. Me përë, shëjtane. Gjakull. Po i ki kujtim. Për gjithmonë. Po pse? Nuk kam para të paguaj qiran e shtëpisë. Pastaj dhe jeta është shumë e vështirë këtu në qytet. Gjithkohë njerëzit kërkojnë. E asgjë nuk gjejnë. Rahat nuk ka, ka vetëm shpresë. Desha të flas. Për një ndjesi e çuditshme. Më urdhëroi të mos e prisha të qetësim mirimi. Dhe u largova me një premtim dhe një dënim në zemrën time.
dënova shoqërinë njerëzore. Dënova gjithçka të padrejtë. Premtova. Ishte ditë vjeshte. Binte shi. Dramë mirë, po ka shumë akte personazhe. Po sikur ta shkurtonim. Të prekim Shilerin? Jo, jo, do ja cungoni mendimin. Kështu siç e kemi nisur, do të mbetemi pa pjesë. Zoti Anton ka një ide të bukur. Të bëjmë dramë Copëzën e kujtimit, Shegert i vogël. E merr vetë përsipër ai ta shkruaj. Ide e bukur, po si jo. Në një anë të skenës Shegert i kokulu. Në anën tjetër aga i dhëmshur, që është rrëll sa mundet. Edhe në mes zotë një Anton me jakën e kolarisur, që mendon për lartësimin e kombit. Jo, jo ashtu. Nëna e smur, djalit e kryet, lot. Kjo është mjaft prekse. Mirëmbrëma. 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 Ju solla një dramë. Ky me siguri ka sjell dramë bolshevike. E ka shkruar profesor Samiu. Sa po e lexova. Flet për historinë tonë. Liria. Dram historike në dy pjesë. Personat veprues, kryetrimi i lir. Kujtim. Kujtim. Çfarë? Si je mirë? Mos u shqetëso. Më turbullua pak ushtrimi. Ka ca kohë që nuk shikoj mirë. Të është dopsuar të parit. Duhet kujdes me syrin, e zanë shumë. Mosu abit. Ato që ndodhin lice nuk janë pa interese dhe për ne të tjeret. Do grisur kjo perde pa diturie. Pa diturin e ushqen mjerimit, doktor. Do të thoje se pa dituria është nëna e mjerimit. Pasani këta në fshej në arin në qyp. Si shikon? Keq. Nëna e mjerimit është ndarje e keqe e pasuris. Idet radikale, krast mirave, bardin dhe rezigjet të mdha. Anarkin, revolucionet e përgjakshme. Pa gjak, doktor, asgjë nuk mund të arrijet. Ndofta, ndofta. Sheqardhani? Po, shumë mirë. Të shojë mos të kanë të prurën dhe palende për ty. Nuk mund të gjejmë këtu ose në Tiranë? Parfum mund gjesht urlidoj. Si zeradhvi. Të shkoft në barë, Rasimaga. Ej, valla. Bujo. Kontra bujo. Pas. Një dobjo ku me lusta? O, kujtim. Ulu. Ulu, ulu. Qfar dëshiron të pish? Marcel? Apo Pilsen? Jo, nuk pi. Si u bë puna për sallën? Paria e shoqatës sportive refuzoi. Finito. Njerëzit janë përgatitur të shikojnë çfaqen. S'kemi ç'bëjmë. Fundja e shoqatës shkollore jemi. Mbushim do i mboshllëk. O, kal, bitch, smile. O, salute. Ku je qa tipi Rasimagës? Shik. O, pas ka ardhur shënmjerimi. Urim e shënmjerim dhe më vjen mirë që të shoh këtu. Një parti pokeri dje më? Patjetër. Edhe ti shënmjerim, nuk të mbaj mëri, jo. Fillojmë. Thank you.
tekstu? Asgjë. Pash një gonxhe që u vysh para se të çel. Si u bëka puna ka që thjesht, do japim një shfaqje. A e dini se qëfar të lashesh i vinë kombi ton nga teatrët? Hm? Ka pun puna? Do par drama, do aprovuar. Atëhere, ju presim të vini sa më par. Dhe pas aprovimit duam salën. Nga do puna refuzohet kjo kërkes. E keni gati shfaqje, në? Po. Që bëme përfaqësuesit e senatit ton? Me kërkesa tona. Roma po ju pyet. Ajo pret përgjigje. Ata janë në fund të pusit. Ç'do të thotë kjo? Ata vetë kërkuan pak tokë dhe pak ujë. Dhe ne jo plotësuam dëshirën. Kjo do të thotë? Kjo do të thotë se këtë trual e kemi për veten tonë. Kjo do të thotë se të gjithë ata që do të kërkojnë të na pushtojnë, do të kenë të njëjtin fund. Varri. Mjaft. Kush e ka shkruar të dram? On. Me ju do të bisedoj më vonë. Këtë dramë nuk do t'jepet. Përse nuk do t'jepet? Mbretëria jonë për i forcon lidhet me Italinë mike. Ndërsa këto fjalë, a e kuptoni se çdo të thonë në këtë situatë të kryuar kur ne duhet të heqim dorë nga një farë vetë mburje nacionale? Kush e tha këtë gjë, zotëri? Drama bën fjalë për ngjarje të vërteta. Të përmendësh historinë e popullit tëm nuk është vetëm burri nacionale, por krenari kombëtare. Nuk ne intereson në kohën e sotme. Kujt nuk i intereson kjo histori, zotëri? Kujt nuk i intereson kultura jonë, tradita tona? Përse duhen mbajtur fshehur e duhen fashitur, kur për ditë u thurën hymne kulturës dhe historisë romake? Kjo është politikë. Unë nuk ju lejoj. Shfaqja nuk do jepet. Unë të mbarë! Unë të mbarë! Kujtim, do e shikojmë sonde shfaqin. E prisme. Patosi, ku është? Brapa! Ajme rrë pafshin! Rrë pafshin, ja tjeta. Grev, e kini menduar mirë? Më mirë se sa e mendojmë e ndjejmë. Mjaftë kemi mbajtur në kuris. Tani unë bush kupa. Tashmë e kemi vendosur. Shumë mirë. Do të ndihmojmë dhe ne që jona e saj të hapet në gjithë qytetin. Do të jetë një shkëndijë nga do të ndizet flaka. Të 20 nxënësit që dëgjuan emrat me vendim të drejtorisë që nga ky moment janë të përjashtuar nga konvikti malet tona, të dalin nga rreshti. Bindeni, eh? Zirri një jashtë, qafire! E trazuar. Keni drejt, zoti Luk. Paralajmëron shtërngat. Ne kërkojmë të anullohet urdhri për përjashtimin e 20 konviktorëve. Të largohen kujdesarët e tanishëm dhe të zëvendësohen ata me mësues. Të lejohet shfaqja e dramës Liria dhe të na sigurohet për të salla. Rregullin e brendshëm në konvikt ta vendosin vetë nxënësit me anë të një këshilli të zgjedhur prej tyre.
të na jepet ushqim më i mirë. Betohemi se do ta shohim deri në fund luftën tonë. Betohemi. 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 Si mendoni, zotëri? Unë them të tolerojmë në disa gjëra. Tolerimi do t'ju jap krah. Nuk mund ta zgjatim më. Dhe menja jonë është drejtuar ndaj veprimtarisë së punëtorëve që tani është edhe më rrezikshme. Edhe unë them të tolerojmë ndonjë gjë. Ti ngopim me fare pak gjë. Gjimnazist janë edhe gënjen, apo jo? Edhe në qofë se do t'jetë kështu, si do t'ju nuk bindëm. Atëherë, kjo do të dalë si lëmoshe qeverisë. Për shembull? Të nënvizot se nalt malnia ati nuk do që të preket shpirë të rinis, andaj, po e plëtson disa nga këto kërkesa që kanë ata. Kjo është qështë etiketë, esenca është ndryshë. Duhet të tolerojmë sa acarimin asil të tjera gjera. Të gjithë i njihni këta vargje të Schillerit nga drama Wilhelm Tell. Letë thotë se cili mendimin e ti. Wilhelm Telli është një nga veprat më të njohura të dramaturgjisë botërore. E shkroi dramën e vetë në një kokë. Ngjarjet e dramës zhvillohen në Zvicrën e pushtuar nga... E vjetra shëmbet. Kohët po ndryshojnë. Një jetë e re lulëzon gërmadhash. Fjalë të arta. Fjalë plot kuptim. Schilleri e kishtë kuptuar të vjetrën. Edhe ne e kemi kuptuar. Të shohim fen, opiumin e popujve. Në maskën e rregullave fetare sa e sa poshtërsi janë bërë. Jepni Cezarit çka është e Cezarit. Jepni Zotit çka është e Zotit. Aty që ka një kish, ka një mbret. Pasuria është e ndarë keq. Njëri ka miliarda, e të tjerë s'kan buk, buk them të hanë. Është pra e domosdoshme të ndryshojmë ndarjen e sotme të pasurisë, gjë e vjetër, e ta zëvendësojmë me një ndarje të drejtë të njëanshme, gjë e re. Lenini e bëri me kohë, shëmbull ky se e vjetra shëmbet. Edhe ne do ta bëjmë. Thonë se është zhdukur sklavëria. Jo. Nuk është zhdukur, po ka marrë një pamje tjetër. Në vend të kamzhiku të drejtuesve të sklevërve, është penda e bankierit. Në vend të kasheragajt, është gjandari. Shekulli 20 po e rënon kudo të vjetrën. Edhe ne shqiptarët do ta rënojmë. Mbi të do të ngrej mallërisht flamurin e kuq të vllazërimit, të kulturës, të begatisë. Kemi besim në vetvete.
prandaj gëzojmë. Ky nuk është hartim, por manifest politik. Aty cenohen virtytet më të shajta të kombit. Idet heretike të këti nxënësi, meritojnë në shkim shëmbullor. Kujtim Sefi. Të para qitësh me njerë në drejtori. Mund të largohem, profesor. Paraqitu me njëherë në drejtori. Tani kam mësim. Lerate! Ka gjëra më të rëndësishme se mësimi. Ulluni, vazhdoj mësimet. Hatë, mësimin. Na plasin për lloj-lloj filozofishe demokraci fashiste. Kurse shokun tonë ndalojnë të thot fjallin e ti në një artim të thjesht. Kjo është demokraci, profesor. Djelosh, jemi në shkollë këtu dhe jo në manifestim politik. Ulluni, ullu. Hatë, ullu. Demokracia... Për ju mbaron sa po tjetër fillon të shikoj të vërtetën në sy. Zënësi Stefi nuk ka ndonjë qëllim të keq. Ai është një shtetës i devotshëm i lartë madhërisë. Është i ri. E kanë gabuar. Ju e dini mirë se nuk më ka gabuar kush, zoti drejtor. Jeta vetë më ka bindur se çdo gjë e vjetër dhe e shëmtuar të shkullur me rënjë. Është detyra juaj, zotëri profesor, që të vëzhgoni sjelljen e nxënësve. Jo vetëm në shkollë, por dhe jashtë saj. Do të duheshin shumë gjandar, zoti prefekt. Që nga ky moment jeni pushuar nga puna, kurse juve Stefi jeni përjashtuar nga shkolla. Dili jashtë! Zoti kujtim. Juve jeni një djalë zgjuar, me talent. A se kuptoni se idetë komuniste janë idetë e shtresave më vulgare të shoqërisë? Përkundrazi. Fashizmi që predikoni ju është çorba më vulgare që ka gatuar mendja e njeriu deri më sot. Kjo rrugë ka vetëm një fund. Atë dhe u t'i kemi borsh gjithë shka. Edhe jetën. Vjen keq që po ikën kujtim. Edhe mua. Më duke sikur lë pas jo vetëm shkodrën. Ani, s'ka gjë. Ne përsëri do të takohemi. Në Tiranë do gjë shok të tjerë. Jemi vërtet pak dhe të shpërndar, por do të shumohemi dhe do të bashkohemi kujtim. Me siguri, do të bashkohemi një ditë shokë.